Ambasador, Ambasador, çfarë duhet të presim nga takimi i procesit të Berlinit këtë vit? Procesi i Berlinit ka hyrë tashmë në vitin e tij të 10. The Berlin process has now this year will see its 10th anniversary. Do të ketë një summit të përvjetorit të organizuar nga kancelari Scholz gjatë vjeshtës. Ne kemi pritshmëri të larta për të parë më shumë progres rajonal, bashkëpunim dhe një treg të përbashkët rajonal. Ne kemi pasur rezultate. Tarifat roaming janë eliminuar në 6 vende të Ballkanit perëndimor. Gjithashtu do të ulen gradualisht tarifat roaming mes rajonit dhe bashkimit evropian. Keni çështjen e udhëtimit vetëm me karta identiteti. Është ende çështja e pazgjedhur me Bosnjën dhe mund t'ju siguroj se po punojmë fort që ta zgjidhim deri në tetor këtë. Kemi nisur këtë iniciativë të bashkëpunimit rajonal të rinis, në të cilën kemi parë shumë sukses sepse shkollat nga të gjitha shtetet po punojnë së bashku, madje edhe nga Serbia dhe Kosova, por kërkon bashkëpunim. Për ne, çështja e tregut të përbashkët rajonal është shumë e rëndësishme, sepse vetëm atëherë vendet do të kenë marrëdhënie të mira fqinjësore, duhen raporte të mira fqinjësore dhe integrim ekonomik, sepse normalisht tregtin më të madhe e bëni me fqinjët. Dhe po flas sinqerisht, për sa kohë Kosova ka një ndalim importi të padeklaruar ndaj Serbisë, kjo nuk e ndihmon situatën. Ne duhet që të punojmë lidhur me këtë, sepse bojkotet dhe ndalimet nuk janë një rrugë që do të çojnë përpara. Do të kemi marrëveshje të reja. Ne shpresojmë që çështja e tregut rajonal të ecë përpara, për shkak të disa bllokadave nga Kosova dhe Serbia. Disa marrëveshje janë në pritje, por mund t'ju them se po punojmë për këtë. Emisari i Gjerman për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, është shumë shpesh në Prishtinë, në Beograd dhe në Bosnjë për të zgjidhur këtë çështje të pazgjedhura. Kam edhe një pyetje të fundit për një eveniment të rëndësishëm. Do të nisë pas një muaji pak a shumë. Bëhet fjalë për kampionatin evropian të futbollit. A është gati Gjermania të presë tifozët, veçanërisht ata nga Kosova? Po, mendoj se jemi gati. Liberalizimi i vizave erdhi në kohë. E di që shumë miqtë të mi, madje edhe antarë të qeverisë, shkojnë në Gjermani për të brohoritur, për të parë ndeshje. Dhe unë mendoj se Shqipëria, për shembull, është e kualifikuar, është e shkëlqyer dhe shpresojmë në një turne të ngjashëm si kampionati botëror i vitit 2006, i cili ishte një sukses i madh. Dua të them jo për Gjermaninë sepse ne nuk arritëm në finale, kështu që personalisht si tifozi i futbollit shpresoj sigurisht për një fund më të mirë këtë herë, por shpresoj vetëm për një festë të madhe miqësie dhe futbolli. Si një tifoz futbolli, si e shikoni kombëtaren shqiptare? I mean, they had a very strong qualifying round. Ata kishin grup të fort në kualifikuese, por mund të shkaktojnë surpriza. Kanë shanse për të kaluar në raundin e dytë, por kanë një grup shumë të vështirë. Por siç e keni parë në futboll, gjithçka mund të ndodhë. Kjo është e bukura e kësaj loje, por në fund Gjermania do të fitojë. Ju e dini atë shprehjen. Loja quhet futboll, por në fund Gjermania fiton gjithmonë. Kjo nuk ishte aq e vërtetë vitet e fundit, por shpresoj që ta përdorim sërish. Kjo është një dëshirë personale.